Si
Gizan maliye Trupin si selvi Syrin zjarëke Buzën si qershi Ajtë mi dhe plako malitim Trënda file mbullu me ves Në këtë nato pagim U tjeton dhe po e pres Prerin tim nuk e piklim Do të shkrihem në shuri E jatë pres me padurim Të jetoj sa jemi tri Ajt mi dhe flako maliti Trënda file mbullu me ves Në këtë nato pagim U tjeton dhe po e pres Prerin tim nuk e piklim Do të shkrihem në shuri E jatë pres me padurim Të jetoj sa jemi tri Apo vjen me fol pak. Tani kanë prap. Unë s'kam çet me fol shumë. Apo zvendosesh? Apo kalon këtej e kemi më më rehat. Kalon, s'është problem. Edhe jemi më komod për më vonë. A më orë 10 jam ta veçunë. S'ka nxënë jam. Distancë. Distancë do të më të. Në Roma i mirë si jeni. Si Arber. Si keni kaluar në lojë? Qysh është Gjilani? Mirë, mirë, faleminderit shumë. Edhe djam që janë kritikazi nga Gjilani. Po, krejt, krejt. Gjilani. Mirë vet, e kam pasur para 3-4 ditë në javë në program mëngjesit me promovu këngën e tij tre. Qysh po ec kënga? Mirë, mirë, shoqër zotit mirë, nuk është keq. Po ec spray, po e ngojnë njerëz, po e pëlqejnë ç'është më e mira. Edhe po ka komente shumë mira. Edhe bashkëpunëtorët i kishë zgjedhur mirë si ke zgjedhur sonte. Faleminderit. Po,
Kangën e kam punu së bashku me shokun tim Melos Bityqi te Losi Records në Ferizaj. Ndërsa videoklipin bashkë me Besnik Hasanin, Creative Films, kena punu bashkë një klip i mirë, interesant. Okej, okay. Unë e Arbrin e një asysh ma herët. Sa kështu thonë, dhe njësë të njështë ja kumë njësë, me bitis se kom njëtë një herë, po... Vesë sa ke fillu? Me vazhdu, po dhe. Si shumë njësë dhe kam të arbi që ta njësë këtu? Kështu... Po, është të vërtit, herën e parë, kur kom dalë në skenë, kur kom këndu, ka qenë një farë emisioni, një farë me karakter garus ka qenë. Po. Zërahit e ndër vite. Edhe është kanë interesant, hera e parë kur kom dalë me kënu ka qenë live, mirë po qatë natë e kom pasë edhe ditë lindje. Edhe ma kanë uru në skena, qëfarë, ma më do ke vetja mu. Interesant ka qenë ajo periud se kretë pjesë marësit garus, kanë qenë tri, shumë tri në moshë dhe kretë kam pasë për obligim me kënu muzikë vjetër qytetare. Po, e vërtet. Edhe interesant ato kongë me indëzgju prej trinëve, shumë ka qenë si projekt, po, ashtu. Ka qenë te për mirë se për mu u konë... Që besoj se atu, pre ati momentet në vazhdojni ti përmbani atyre... Po, që aty kështu do është me dalë që... Hera e parë kur kam fillu me këndu, ka qenë me këndu kongë qytetare, kongë artistike dhe mas ne ju më dashuru në to, se maherët nuk kom pasë shumë një hori rrët këtyre këngëve. Mirë po, prej ati momenti më nuk ju kom nda muzikës artistike dhe të letë qytetare. E kënoj me ma shumë qefë se sa kongë tjera. Mirë po, edhe tjerat i kalli. Që ka pasë këngëtarë të mirë, po duke se Arbri ka qenë edhe pjesë e Filharmonisë Kosovës, që për zërat që kanë qenë aty, në të emision besoj që janë... Po, shumica që kanë qenë pjesë aty në kompeticionje, krejt janë konë shumica në Filharmoni, ose miren me muzikë, do me thonë, profesionalisht. Okay. Po tash gjatë kësaj periudhe o Arbër, qysh po kalonja, po keni aktivitete, angazhime? Gjatë kësaj periudhe, valaj ma shumë po buj muzikë në shpe. Për njerës, pëlqo me live e diqka. Po dhe në Skype. Po bujmë live stream e diqka, kështu, se mbrame nuk po ka për arsyet regullave të pandemis. E kështu. Por me gjithatë, kjo ka qenë një gjetje shumë e mirë, lidhja e drejt për drejt dhe argëtimi i njerëzve përmes rrjeteve sociale. Po, fatmirësisht pikem qëto rrjetet sociale me i mujtë me i shfrytëzu për mirë, edhe me një fjallë për jashojmë hajrin, edhe kena mësu shumë më shumë me i përdor rrjetet sociale gjatë gjësaj kohë, se ma herët të kena qitë nëjë foto, nëjë diqka, po jo me u përkushtu më shumë. Tashtë po kemi mundësi më shumë me reklamu vetën e për Instagram, Snap, Chat, Facebook e këto me rathë. Ku ke pas me qenë sonte, si kur të kështë qenë situata normale? Sonte, situata normale, kom pas me bo muzikë bashkë me kolegët e ndëruar, kena pas me kallë. Edhe këtu është shumë mirë. Edhe këtu pe kallë, në që? Po, ma mirë këtu se sa ati. Po, pra, mazi jemi këtu ma mirë këtu. Gjithë, Arbër, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për kohën sot që keni ndoa për njeve. Dhe për respektin që keni ndaj meje dhe ndaj gjithë artistëve të rinjë, sidomos cilët mundohën me punu dhe me sjellë diçka të mirë. E së mësë për zërat mirë si puna jo dhe na se hezitojnë për pasë. Për mu shumë këti, po për tjerë të di që e kam. A e tash të abonëm qefin tu të lavdua, po në aknon edhe një këngë. Për kallu dhe njerë. Ja, për kallu, jo. Ka që me na... Tash du me ndoj. Në regu, falimderit. Falimderit. A, qështu më qua? Qështu du shte? Do shte shakë. Ja, po vim për marim, ose vim djerë. Hajdi me në mej. Të bëj pazar dhe për kujtim të ble, një vazo bërë
Pace dhe selam, usta dhe vazën më të mirë që ke për mua e pate. Vazo janë nga dora se qmëra, e mu po 25 cot, merdi rotull dhe ti marmara, dhe dyqani pos mu hap si gro. Pa më shau pa qari rënë truqisht, unë është qipja këtheva me një rash, për që di po qari nuk u liqht, veç dy pika lot në syja pash. Po su qmet këtë tur këj musliman, unë e shaja i vetur në qaf, vazën tjetër mori në dy qaf, dhe me tha më shaj pash besën pra. Shere t'ju dhe unë tha jam shqiptar, shajo vaj dhe njerë, fjala shqipës vjetë në pazar, në dy qanë ka kohë që se kam njerë. Vazo janë nga dora se që më rrë, e mu bë 25 cot, merdi rotull dhe ti marmara, dhe dyqani pës mu hap si gro. Pa më shau pë qari rënë truqisht, unë është qipja këtheva me një rash, për që di pë qari nuk u liqht, veç dy pika lot në syja pash. Mos u qmend këtë turki musliman, në shaja i me dur në qaf, vazën tjetër mori në dy qan, dhe më tha më shaj pash besën pra. Pshere t'ju dhe unë tha jam shqiptar, shqipë shajo tha dhe njerë, fjala shqipës vlijet në pazar, në dy qan ka kjo që se kam njerë. Fjala shqipës vlijet në pazar, në dyqan ka kohë që se kam jer. Bravo! Faleminderit shumë. Bravo! Shumë faleminderit. Arber, shumë faleminderit edhe njerë. Faleminderit edhe për juve. Na ke sjell një atmosferë shumë të mirë. Duke përshtatë edhe me ambientin të kashtë mirë që kemi janë istirish. Po, e vërtit. Jela mënu me pru diqka të mirë, artistike dhe... Falenderit flamurit të lurimit. Po, falenderit urim toskës, flamur Busaliut. Po, shpresoj që shihim edhe hera të tjetë. Po, kësmet, jena të pritë. Gjitha të mirat, pola gjilonit. Ama me arë ma shumë me bëmë zikë. Ma shumë a gjatë. Jena më shumë. Aje, rini jo. Mundi me bashdu, vishë. Ok, në drejtë, falimirit. Pasit, na përfundojme misionin. Në drejtë, përfundojme më snejtë. Falimirit shumë, natër e mirë. Ok, falimirit shumë.